Është vërtetë që Zoti Berisha po thot disa të vërteta që nuk i tha 5 vite, dhe nuk luftoi asnjë ditë për to të vërteta, përveç se në datën 9 shtator e pas. Apo jo. Ky është fakti. Unë e kuptoj që një njerëz që nuk kupton nga politika, dhe këtu nuk e kam vetëm për Zoti Berisha, e kam për shumë njerëz që janë dhe në komisionin e rithemelimit, apo dhe mbështesin me të drejtë, ku vënë datën 11, se unë kam mbështetur i parë si akt demokratik. Problemi është që e kam thënë herë tjera që këtu ka dy data, ka datë 11 dhe ka pas datës 11. Nëse armja PD-s do shkojë përmes riciklimit, për mua është e pamundur të jetë fituese. Nëse armja PD-s vazhdon me këtë shkuar 8 vjeçare të Lulzim Bashës, rezultati është i qartë dhe është i sigurt. Do jetë shkrije e Partisë Demokratike me në krye kryetarin aktual ose të shkarkuar 11, si doni ju. Sepse nuk dim dhe si ta trajtojmë. Nuk dim as si ti etiketojmë tani. Po, por kjo është e qartë që kishte një shumicë të madhe delegatësh në datë 11. Problemi është që në datë 11 njerëzit në datë 18 kanë dalë për të hequr Lulzim Bashën. Kjo nuk do të thotë që janë për një projekt politik të një rikthimi të asaj filozofie që me gjithë suksesin që pati vitet 2005-2013, po në 2013 në humbi. Pra, Partia Demokratike i ka humbur zgjedhjet 2013 me zotin Berisha kryeminist. Atëherë çfarë nuk kupton? Me gjithë respektin, ëh, dhe vlerësimin që un kam që e kam thënë publikisht. Atëherë çfarë nuk kupton rithemelimi? Duke parë disa njerëz në komision të rithemelimit, edhe në dy festa dje në Durrës dhe sot në Vlorë, them drejtën, pash një pjesë që po riciklohet dhe një pjesë që duan rithemelim. Ju e dini çfarë bëhet, për çfarë përdoret riciklimi. Nuk dua ta shtjellojmë më te, sepse... Jo, ta shtjellojmë, ja, sepse... Ja, për riciklim dhjet, për qa bërë? Të jenë të qartë. Pra, njerës të cilë, ja, për ta themon. Në komisionin për rithemelimi, ka tre kategori. Ka një kategori që kanë qenë kundër Lulzim Bashës në njërë të qartë, dhe të vendosur. Ka një pjesë që kanë qenë kundër Lulzim Bashës, po nuk nërmerin aksione, sepse prisin televiste Berisha. Dhe ka një kategori të tretë që kanë qenë bashkëpunëtor të hapur, aktiv, me Lulzim Bashën, duke vjedhur vota në parti, duke manipuluar listat e partisë, duke ndihmuar që të goditet çdo zë kritik brenda partisë dhe duke ndihmuar që të humbte zgjedhjet për herë të katërt dhe 25 prill. Pra ju nuk besoni tek rithemelimi me këto figura. Një pjesë e tyre, po them edhe një herë, mund të jenë për të riciklim, por për rithemelim nuk mund të bëhet fjalë. Kjo nuk do të thotë që i përjashton, unë nuk përjashtoj njerëj nga drejta për të reflektuar. Apo ja. Por patjetër që morali publik dhe morali politik në Partinë Demokratike dhe besoj shumicës demokratëve, këta njerëz i përjashton nga të qenit e ardhmja drejtuese e Partisë Demokratike. Nuk mund ta drejtojnë, sepse nëse drejtojnë këta, atë duhet të jemi ne të tjerë që kemi bërë PT. Domethënë, këtu ka ngelur me këto, shiko, kur shoh disa figura që bëjnë si heronjë demokracisë, që kanë marrë pjesë në gjithë këto gjëra, 2-3 veta aty kanë vjedhur hapur votat e Edit Haçit, Agron Shehet dhe Barkadillit. Tani këta do rithemelojnë, këta do kthejnë mua besimin te vota lirë. Që para 6 muajsh bënin këtë punë. Nuk e gëlltis dot me ti. Jo, unë nuk flasim për Edvin Kollurin, do të jemi të qartë. Tu flasim për demokratët, se në fund fundit pronar partisë janë ata, nuk jam as unë, as Berisha, as Basha, as Kadilli, as Harxhi, as kusht tjetër. Por politika ka pragmatizëm, po politika në themel është moral. Dhe këtu disa njerëzve dhe shumë njerëzve u mungon morali. Prandaj them që nëse ne humbim busullën morale, siç e kemi humbur, dhe këtu nuk e diskutoj fare pjesën e Lulbashës. Atë për mua ai është një vdekur politik që vazhdon hecën kuturor.